أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه وبعد فالندريمة درافدريمة تكون بتم الله فتكاو صلوات والسلام تشوفشن تطوير تو محمد صلى الله عليه وسلم فأجا مشير الله تشوفشن برتا يمين درس من يزد ذكرت بتفسير القرآن الكريم كما يريد تكفير الله جل شأنه قصد ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير. Transmetohet se pas luftës së Uhudit, nga pryrësit e jahudive Zeid ibn Qais dhe Fenhas ibn Azura, ato rësisht duke esur kanë takuar dy shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Hudhaifa ibn al-Yaman edhe Ammar ibn Yasir. Dhe u kanë thënë atyre pra pas luftës së Uhudit. U kanë thënë atyre nga se dihet në luftën e Uhudit besimtarët në fillim humbën, por pastaj arritën që zgjohen pra prej asaj humbjes dhe ti përzon mushrikët mirë, por në fillim humbën, patën humbit të madhe. Pas saj luftës ku i takuan këto dy shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam jehudit, pra Hudhaifa ibn al-Yaman dhe Ammar ibn Yasir, u tha jehudit u than këtyre, pra Zeid ibn Qaisi dhe Fenhasi, u than këtyre shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sikur ju të kishit qenë në hak, ju nuk do të kishit humbur në luftën e Uhudit. Pra kjo tregon se ju nuk jeni në hak. Andaj, pra nuk keni në të drejtë, Islami nuk është i vërtet. Andaj, ne u therasim që ta ndjekni fen tonë. Pas kësaj, Hudhaifja u tha këtyre, pra Zeidit dhe Fenhasit, pra pryrësve jehudi, u thanë, si thoni ju për prishjen e besatimit. Ato thanë në qoftë njeriu i cili e prish besatimin ka bërë një punë e cila është shumë e rrezikshme, pra është rrezik njeriu të prishë besatimin, është punë e rëndë, tepër e rëndë. Edhe Zeidi në këtë rast, më falni, Hudhaifja shoku i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në këtë rast u tha atyre, unë i kam dhënë besën, apo ne kemi dhënë besën Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, që ne do ta përkrahim atë në çdo gjendje, qoftë në gjendje lufte, qoftë në gjendje paqe, qoftë atëherë kur do fitojmë, qoftë atëherë kur do humbim. Pra në çdo gjendje ne do ta përkrahim pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ndërsa Ammar ibn Yasir u tha atyre, me të vërtetë unë jam i kënaqur me Allahun për Zot, me të dërguarin për pejgamber, me Kur'anin për udhëzues, edhe kështu me radhë. Edhe shkuan këto dhe ja rrëfen në gjë të tillë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u tha atyre, pra Hudhaifës dhe Ammarit, thotë ju e keni qelluar dhe keni shpëtuar. Dhe pas kësaj Allahu xhalla shanuhu e zbriti këtë ajet kuranor. Wadda kathirun min ahli al-kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Pra çfarë do të thotë kjo? Thotë shumica e atyre të cilëve u ka ardhur libri, të cilët janë ehli kitab, pra prej jehudive dhe prej krishterëve, ato dëshirojnë që ju të ktheheni pas besimit, pasi që keni pranuar Islamin, të ktheheni dhe të bëheni mohues të librit apo mohues të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo të bëheni mohues të Allahut fuqiplot. Pra Allahu xhalla shanuhu pasi që neve na tregoi se nuk është në rregull që ne të ndjekim udhëzimet dhe këshillat e tyre, nga se kamë edhe ders me kaluar se ato filluan që me disa fjalë që u përdorshin tek muslimanët si shprehje me të cilën muslimanët kërkoshin për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe një shpjegim të tepërt, ato filluan që këto shprehje të përdorin me
kuptim negativ. Pra dhe Allahu xhaleshanu i ndaloi besimtarit që të ndjekin jehudit dhe këshillat e tyre. Pra pas kësaj Allahu xhaleshanu u tregon edhe sebebin se pse nuk duhet që besimtarët të binden atyre këshillave të jo besimtarëve, të jehudive dhe të krishterëve. Shkaku se thët hasadem min indi anfusihim. Pra një gjë të tillë ato e shkruajnë shkaku i xhelozisë që kanë për ju. Pra kjo xhelozia nuk vjen nga se atyre udhimsemi ne. Pra dëshirojnë që mos na shohin në rrugë të gabuar, jo. Ato thët e dinë se kush është në rrugë të gabuar dhe kush është në rrugë të drejtë. Mirë po juve si musliman nuk dëshirojnë që t'ju shohin në rrugë të drejtë, pra dëshirojnë që edhe ju të lajthiteni për rrugës të drejtë. Pra pse? Nga se kanë xhelozi, u xhelozojnë për një gjë të tillë. Pra u xhelozojnë se pse ato nuk janë në rrugë të drejtë dhe të kundërtën besimtarët janë në rrugë të drejtë. Pra kjo gjë kur ndodh duke qenë ato në padituri, jo, Allahu thot min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Pasi që atyre është bërë e qartë e vërteta, pra ato janë në dijeni për një gjë të tillë, janë në dijeni se këtë gjë u dëshirojnë besimtarëve duke qenë të bindur se besimtarët janë në rrugë të drejtë. Pra duke qenë të bindur se ato dëshirojnë të keqen e besimtarëve, e jo të mirën e besimtarëve. Cila është realiteti i xhelozisë? Pra xhelozia është shkak që besimtarët tentojnë me çdo kusht vazhdimisht që neve të na bëjnë kurthe. Pra prej kohës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe deri në ditën e Kiametit do të ndodhë një gjë e tillë. Pra kjo nuk është vetëm për kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra xhelozia është nëse Allahu xhaleshahu i ka dhënë një të mirë vllaut tënd apo ndonjë njeriu dhe ti dëshiron që ajo e mirë të largohet prej tij. Pra e sheh ndonjë të mirë, ndonjë ni'met, ndonjë mirësi të vllauit dhe ti nuk dëshiron që ajo e mirë të ngelet tek vllauit. Pra kjo llogaritet xhelozi. Njashtu ka edhe një kuptim xhelozi, kuptimi i garimit. Këtë rast, pra si ndodh një gjë e tillë. Pra dëshiron apo lakmohesh për një mirësi që e ka vllauit apo shokuit apo ndonjë person, mirë po në njëjtën kohë nuk dëshiron që ati ajo e mirë të largohet, por dëshiron që edhe ti të pajisësh me një të mirë siç është pajisur vllauit apo shokuit. Kësaj i thuan garim. Pra kjo nuk është e ndaluar. Kjo nuk është e ndaluar. Pra e para, nëse njeriu dëshiron që të menjanohet ndonjë e mirë për vllaut të tij, kjo është e ndaluar. Në përjashtim, nëse ajo mirësi që është dhënë dikujt dhe ai person i cili e posedon atë mirësi, ai e shfrytëzon për të keqe. E shfrytëzon për të keqe. Për shembull, nëse dikujt që është dhënë pushtet, edhe ai pushtetin e vetë e shfrytëzon për të bërë padrejtësi njerëzve. Në këtë rast, ne e xhelozojmë atë dhe dëshirojmë që ajo e mirë që i është dhënë atij, jo që atij ti mirët prej dorët në jepet neve, por atij ti mirët prej dorë shkaku se e shfrytëzon për të keq. Vetëm këtë rast lejohet që njeriu ta xhelozojë dhe dëshirojë që ndonjë e mirë ti largohet apo ti hiqet vllaut të tij apo ndonjë njeriu tjetër qoftë edhe jo musliman. Ndërsa kjo e dita garim, pra kjo lejohet që kesh xhelozi në këtë rast, mirë po mos shoqërohet xhelozia me dëshirën për t'u larguar ajo e mira që posedon vllauit. Edhe Allahu xhaleshanu çfarë thot? Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannah. Thot ju garoni për çfarë? Për mëshirën e Allahu xhaleshanu dhe faljen e Allahu xhaleshanu. Pra nëse ti garon me dikant e shef se dikush falën namaz, edhe ti dëshiron që ajo mirësi që është dhënë atij namazi apo zekati të jepet edhe ti dhe me çdo kusht tenton që edhe ti bëhesh sikur ai. Në këtë rast është e lejuar një gjë e tillë. Mirë po me kusht që mos dëshirosh që ajo e mirë që është dhënë vllaut tënd të largohet prej duarve të tij. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith thot, nuk ka xhelozi përpos di gjëra.
Pra, xhelozi në kuptimin e garimit. Pra, nëse dikujt i është dhënë ndonjë e mirë para pasuri dhe ai e shfrytëzon pasurinë për hir të Allahu xhaleshanu, në këtë rast lejohet që ta xhelozosh atë dhe ti tentosh me çdo kusht të bësh sikur ai. Dhe gjëja tjetër, personit të cilit Allahu xhaleshanu i ka dhënë dituri dhe ai me diturinë e tij pra u bën dobi të tjerëve dhe këtë person lejohet që ta xhelozosh dhe tentosh me çdo kusht që edhe ti të bësh sikur ai. Garimi në veprat e mira apo garimi në përgjithësi ka raste kur është i urdhëruar, është vajxhib, ka raste kur është i preferuar dhe ka raste kur është i lejuar. Pra rastet kur është i urdhëruar garimi në gjërat e mira është kur e shohësh dikon se posedon veprat e mira të cilat janë obligim dhe Allahu xhaleshanu, sikur është namazi, zekati, agjerimi e kështu me radhë, në këtë rast në qoftë se tentosh të garosh me atë në punë të mira, pra ti e ke bërë vajxhibin, pra apo me thënë ndryshe e ke vajxhib që ti me thënë të garosh në punë të mira me atë person. Rasti tjetër kur është i preferuar garimi në punë të mira është kur dikush bën ndonjë vepër e cila është e preferuar. Për shembull, e ke shoh ndonjë person, ai person vazhdimisht ep sadeka, sikur që ka bërë gara Hazreti Omeri me Hazreti Ebu Bekrin. E dini rasti kur Hazreti Ebu Bekri e ka dhënë gjithë pasurinë pra për hir të Allahu xhaleshanu në një prej luftave që ka zhvilluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Hazreti Omeri me mendjen e vet thotë do të shkoj këtë rast dhe do të hap gjysmën e pasurisë dhe do t'ja të i kaloj Ebu Bekrit. Kur shkon në xhami apo para pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kupton se Ebu Bekri ja kishte i kaluar atij. Pra, kjo garë ka ndodhur dhe në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe gara tjetër është në gjërat e lejuara. Pra nëse Allahu xhaleshanu për shembull dikujt ja ka dhënë ndonjë të mirë, për shembull ja ka dhënë ndonjë grua të devotshme, pra dhe ti të lejohet që të garosh ta marrish, të gjesh një grua tjetër e devotshme e cila thënë në devotshmëri i përgjan gruas së dikujt tjetër. Pra, këto gjëra janë të lejuara. A ka raste kur garimi është i ndaluar, pra nëse shehem ndonjë nimet dhe atë nimet apo atë mirësi shoku i e shfrytëzon për të keqen, në këtë rast nuk duhet ta ndjekish atë në atë mirësi. Por duhet i thuash Allahu xhaleshanu, o i madhi Allah, nëse ti më ma jep atë mirësi, ma mëso që unë ta shfrytëzoj për të mirë. Imam Gazaliu, Allahu xhaleshanu më mëshiroft, xhelozin e ka ndarë në disa kategori. Kategoria e parë e xhelozisë dhe e cila është kulm i xhelozisë është që dëshirosh kur ta shohësh ndonjë të mirë tek vllau i, dëshirosh që ajo e mirë ti merret atij edhe në qoftë se e njëjta gjë nuk vjen tek ti. Edhe në qoftë se e njëjta gjë nuk vjen tek ti, vetëm ai mos e ket. Vetëm ai mos e ket, sikur që ishte xhelozia e ehlu kitabit ndaj muslimanëve. Xhelozia tjetër është kur xhelozon ndonjë person për ndonjë të mirë që e ka dhe dëshiron që ajo e mirë të t'jepet ti. Pra edhe kjo është xhelozi e rangut të dytë, e cila është njëkohësisht e ndaluar. Xhelozia e rangut të tretë, sipas Imam Gazaliut, është kur pëlqesh apo lakmohesh në diçka dhe nuk dëshiron që ajo e mirë ti merret personit tjetër, por dëshiron që e njëjta gjë të t'jepet edhe ti, apo më thonë sigur që është dhënë atij të t'jepet edhe ti. Këtë rast ky person mendon në qoftë se nuk më jepet edhe mu, sikur i është dhënë atij, atëherë ti mirret atij të më jepet mu. Pra edhe kjo lloj i xhelozisë është e ndaluar dhe xhelozia e katër është që njeriu më thonë të lakmohet në diçka që e ka vllau i tij dhe dëshiroj që ajo e mirë të jepet edhe atij, mirë, por nëse nuk jepet atij, ai nuk e dëshiron që ajo e mirë të merret personit apo shokut të tij. Kjo xhelozi, pra apo nuk është, mund të themi që nuk është e ndaluar, por kjo është vetëm një lakmi në atë që e ka vllau i dhe një dua që mund t'ja bëjë njeriu: o Zot,
unë dëshiroj që të bëhem fjala bie, që ta posedoj filan një vetur të ngjashme sikur e ka shoku im. Në qoftë se ti mua nuk ma mundson, atëherë unë nuk të lutem ti që ti t'ja marrësh atij. Pra unë kam dëshirë që ta kem një vetur si të filanit, por asesi nuk dëshiroj që ati t'ja marrësh atë mirësi. Në këtë rast kjo është e lejuar. Allahu xhalla shanuhu çfarë thot në ajetin e Kuranit Kerim? Thot wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Mos u lakmoni asaj të mirave që Allahu xhalla shanuhu me të cilat i ka dalluar robërit e tij në rrezik. Pra mos bësh shebeb. Kjo e mirë që Allahu xhalla shanuhu ja ka dhënë dikujt që ju ta mbushni veten tuaj me gjuna, apo të ngarkoni veten tuaj me gjuna. Cili është ilaçi për shmangjen e xhelozisë? Ka dy gjëra, të cilat nëse njeriu i praktikon, do arrijë që ta shmang xhelozin. Ajo është e para dituria dhe e dita puna. Si ndodh të jetë dituria? Pra njeriu do të jetë në dijeni për caktimin e Allahut fuqiplot. Nëse arrin që të jetë i kënaqur me caktimin e Allahut xhalla shanuhu, atëherë duhet që ta pranon të mirën që Allahu xhalla shanuhu ja ka dhënë dikujt tjetër. Pra Allahu xhalla shanuhu ka dashur që filani të ketë më shumë pasuri se unë, dhe unë jam i kënaqur me këtë gjë. Pra duhet ta mendoj një gjë të tillë. Ngase kjo xhelozi duhet ta di njeriu. Xhelozia nuk i bën dëm personit të cilin e xhelozon, por xhelozia kujt i bën dëm? I bën dëm vetëm atij personit i cili vetë xhelozon. Pra nëse unë e xhelozoj dikën, kjo xhelozia ime nuk ndikon që atij t'i merret ajo e mira. A kjo ndikon e njëjta gjë tek unë negativisht në jetën time të dunjas dhe të ahiretit? Si ndodh që të ndikon në jetën e dunjas? Pra çdo herë atë, është i shqetësuar njeriu me të mirat që i ka vëllau i tij. Çdo herë shqetësohet. Ky shqetësim nuk e le që të rri rahat. Pra gjithë jetën e vet e kalon duke qenë i shqetësuar dhe i stresuar, a thua vallë do arrijë më shumë se unë filani apo fallani e kështu me radhë. Pra e shkatron jetën e njeriu. Një ashtu nëse njeriu xhelozon, ai e ka urrëtur një caktim prej caktimeve të Allahu xhalla shanuhu. Pra kur ti thua pse filoni të ketë edhe unë më kes, çfarë ke bërë? Ti e ke urrëtur caktimin e Allahu xhalla shanuhu. Pra caktimi i Allahut ka qenë që filani të ketë pasuri, dhe ti mos kesh. Nëse ti shpreh kundërshtim ndaj kësaj, ti ke shpreh kundërshtim ndaj kujt? Ndaj ligjit të Allahu xhalla shanuhu, dhe për këtë do të dënohesh tek Allahu fuqiplot. Asi ndodh që më vepër të largohet xhelozia, ndodh që njeriu në ato momente kur të vinë që shkaku i xhelozisë të flasësh fjalë të këqija, ti këto fjalë të këqija zaventësoj me fjalë të mira dhe thuaje vëllaut tënd. Ja, fjalët e këqija apo nevoja që të vjen prej brenda për t'i thënë fjalët e këqija për vëllaun tënd që e xhelozon, këto zaventësoj me fjalë të mira. Edhe në njëjtën kohë kur do veprosh këtë vepër disa herë, atëherë ai vëllau do shprehë dashuri për ti. Pra do krijohet një relacion shumë i mirë, një shoqëri e mirë, edhe do largohet apo do mjenohet xhelozia. Një ashtu njeriu duhet që edhe t'i lutet Allahu xhalla shanuhu që të largoj, pra kush e ka atë vesh, që Allahu xhalla shanuhu të largoj xhelozin prej tij. A shumica e njerëzve nëse nuk është e njëjtë mazë xhelozia të këtij njerëzit, mund të themi se shumica e njerëzve posedojnë xhelozin vetëm kush më tepër, kush më pak. Pra për njeriu kërkohet që të jetë i matur në ndjenjat e tjera. Pra shpër thot Allahu xhalla shanuhu, hasadan min indi anfusihim. Një gjë të tillë dëshirojnë pra jo besimtarët, duke u mbështetur në xhelozi. Pra xhelozi e cila buron si dëshirë e madhe prej tyre që besimtarët të largohen prej të vërtetës. Pse vallë një gjë të tillë dëshirojnë besimtarët kur në të njëjtën kohë e dinë realitetin? Ato e dinë dhe e kanë ditur se muslimanët janë në të vërtetë. Pse dëshirojnë që muslimanët të largohen prej të vërtetës? Pra dëshirojnë vetëm shkaku i një gjëje. Apo pse nuk e ndjekin të vërtetën? Më mirë me thënë. Nuk e ndjekin të vërtetën shkaku i fanatizmit. Shkaku i kujt? Shkaku i fanatizmit dhe i traditave që i kanë trashëguar prej të parëve të tyre. Pra tradita dhe fanatizmi
bëhet pjesë e personalitetit të njeriut nëse njeriu nuk i lufton një gjë të tillë. Nëse ti thua kjo këtë vepër, pra adetit që ka dhe ne adetit cilët i bëjmë kohën e sodit, duke u thirrur në atë se i kanë punuar të parët tanë. Pra i kanë punuar baballarët tonë kështu me radhë. Edhe e njëjta gjë ka qenë shkak të mushfikët e Mekës, të cilët nuk e kanë besuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Si thot Allahu xhaleshanu dhe përkujto kur ne u tham atyre, ndiqeni atë që zbritur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, atë çfarë thanë, jo thot, ne do ta ndjekim atë që e kena trashëguar prej të parëve tonë. Allahu xhaleshanu drejtohet atyre duke thënë walau kanu la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun, edhe në qoftë se ato nuk kanë ditur që të mendojnë as pak edhe atëherë do të ndiqnin gjë të tillë. Pra njeriu mund të jetë i mençur, ka raste kur njeriu është i mençur mirë, po fanatizmi është ajo e cila njeriu e bën që të jetë në nivel me një të paditur apo me njeri i cili nuk ka fije diturie. Pra për këtë arsye Islami e ndalon rreptësisht fanatizmin. Ka urdhër kuranor kur Allahu xhaleshanu e urdhëron besimtarin që mos i besoj gjërat pa mos me pasur dijeni, apo mos flet diçka nëse nuk ka dituri, mos punon diçka nëse nuk ka dituri për atë gjë. Çfarë thotë Allahu xhaleshanu? Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Dhe mos ju qas asaj punës për të cilën nuk ke njohuri. Mos ju qas, mos i hin punës për të cilën nuk ke njohuri. Pra duhet që njeriu të pajiset me dituri. Pra edhe, do të thënë, themelët e Islamit ngrihen apo medhhebi i Islamit ngrihet duke u bazuar në themelët e diturisë e kështu me radhë. Nëse shqyrtojmë urrëtitjen që kanë besimtarët, do të thënë, nëse bëjmë krahasim urrëtitjen e besimtarëve me jo besimtarët, pra kush ka urrëtitjen e të vërtetë? Me marrë të shohim, siç bëjnë krahasim dietarët, sa radio televizione kemi ne, apo sa media kemi ne, të cilat media janë të fokusuar që t'i kundërshtojnë dhe t'i ofendojnë krishterët apo jahudit. Mund të themi se nuk ekziston një prej tyre e cila është e fokusuar në kundërshtim dhe ofendimin e jahudive apo krishterëve. A në të kundërtën, në kohën e sodit, sa media kemi pra prej ehlu kitabit të cilët vazhdimisht e kundërshtojnë Islamit, rregullat e Islamit dhe vazhdimisht na shajnë dhe na ofendojnë. Tonë ka mos them me qindra. Do thonë këtë gjë çdo kush e din. Dhe prap kush akuzohet, akuzohen muslimanët se janë fanatika. Në realitet kush është fanatik? Është fanatik ai i cili akuzon të tjerët me çdo kusht. A besimtarët asesi nuk i akuzojnë të tjerët, pra nuk ekziston ndonjë, mund të themi, a njohim ndonjë portal të arabisë në gjuhën shqipe prej që udhëheqet prej muslimanëve të cilët me të vërtetë kanë njohuri islame dhe që fokusohen në kundërshtimin apo akuzimin e jo besimtarëve. Nuk ka. Ka të gjitha portalet merren me atë për të pasqaruar njerëzve të vërtetën, kjo është. Mirë, por nuk merren me atë që t'i shajnë dhe t'i ofendojnë. A e kundërta ndodh prej jo besimtarëve. Pra, çfarë duhet apo si duhet që ne të sillemi me këto jo besimtarë të cilët vazhdimisht na xhelozojnë dhe vazhdimisht tentojnë që të bëjnë gjëra dhe neve të ngarkojmë prej Islamit tonë. Allahu xhaleshanu çfarë thotë? Fa'fu wasfahu. Afu, e dini çka është afu? Afu është kur njeriu e lën, pra nëse dikush ka bërë gabim dhe ti për atë gabim nuk e dënon atë. Pra Allahu xhaleshanu thotë fa'fu wasfahu. Pra lini dhe mos u merrni me ato. Hiqni dorë nga sanksionet e tyre. Pra hiqni dorë prej sanksionet, pra mos i sanksiononi ato për atë urrëtitjen që kanë ndaj jush. Me këtë urdhër Allahu xhaleshanu. Pra akuzon dikush që thotë se muslimanët janë apo Islami është fe terroriste, kur në njëjtën kohë ne lexojmë këto ajete kuranore. A vetëm me kaq të wasfahu, se rishte përsëritur Allahu xhaleshanu. Wasfahu. Pra kjo fjalë është e ngjashme me afuin, me faljen, me tolerancën. Hatta yati Allahu bi amri, përderisa Allahu
Gjellëshanu të vi me emrin prej tij. Pra Allahu Gjellëshanu çfarë dëshiron neve që na thot. Pra thot jo asnjëherë mos i dilni Zot vetes suaj. Kur dikush ju kundërshtoj juve dhe të tua shaj fen tuaj, ju mos i dilni Zot vetes suaj. Ju dilni Zot kujt fjalës e Allahu Gjellëshanu. Pra ne të udhim se të kush fjala Allahu Gjellëshanu. E në qoftë se udhim se të fjala Allahu Gjellëshanu, atër ju du të ndjekni mënyrën apo metodën se si Allahu Gjellëshanu udhëm që ne të sillemi me ju besimtarët. Si thot Allahu Gjellëshanu, thot ud'u ila sabili rabbike bil hikmah wal maw'izati al hasanah. Pra thirr në fenë Allahu Gjellëshanu me mirësi dhe me këshill të mirë, wajadilhum billati hiya ahsan. Dhe kur të polemizosh me ato, polemizohet në mënyrën më të mirë. Pra me njanoj për flerorit tënë fjalën e keqe, sharjet e kështu me radhë. Pra jona është që një atyre të atregojmë të vërtetën dhe asësi mos tallemi dhe mos i shajmë ato. Ne kemi rastin e muslimanëve pra si kanë reaguar me jo besimtarët, pra me krishterët, me luftën e krizatave. Pra e dini kur Salahuddin el-Eyyubi e mori Palestinën, çfarë ndodhi? Ai vrau ata të gjithë pasi që arriti ta marrë në kontroll Kudusin? Jo. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pasi që e mori Mekën, a u ktheu hakun atyre? Jo. Pra çdo herë ushtrit muslimanët dhe muslimanët çdo herë kanë qenë tolerant dhe asnjëherë pasi që kanë arritur të vinë në krye të detyrës apo që të jenë të parët, asnjëherë nuk i kanë maltretuar të tjerët. Asnjëherë. Pra kjo është besimtari apo në thënë, kjo është si duhet të setë besimtari. Kjo është Islami dhe mësimet Islami. Çfarë thot Allahu Gjellëshanu? Wa in tasbiru wa tattaqu. Pra thot pasa kjo është sekreti i fitores. Dhe në qoftë se ju me një tjetër kuranor, dhe në qoftë se ju bëni sabër dhe jeni të kujdesshëm të ruajtë, pra frigoni prej Allahu Gjellëshanu, thot dëmi atyre apo dinakria atyre nuk mund që të arrijë tek ju. Nuk mund që t'ju dëmtoj juve. Sado që ato të bëjnë, më thënë, mashtrime apo tentativa për t'ju dëmtuar juve, në qoftë se ju jeni të pajisur me durim dhe me besimin në Allahun Gjellëshanu, dinakria atyre nuk mund që të arrijë, apo dëmi i dinakrisë atyre nuk mund që të arrijë tek ju. Hatta ya'ti Allahu bi amrihi, wallahu ala kulli shay'in qadir. Dhe dini se Allahu Gjellëshanu është i mundshëm për çdo gjë. Pra në qoftë se ai apo jo besimtarët bëjnë apo ka tentativa prej tyre që të bëjnë ndonjë kur disin diçka për besimtarët, dijeni se Allahu Gjellëshanu është i mundshëm që t'u aprishë planet e tyre, mirë po kërkohet prej besimtarëve që ato të jenë me Allahun Gjellëshanu. Pra çfarë duhet të pajiset besimtari? Allahu Gjellëshanu i tregon sebepet e fitores së besimtarit. Ndër ato, pra gjën kryesore që e përmend Allahu Gjellëshanu, thotë wa aqimus salah, vazhdon ajeti tjetër, thotë falni namazin. Wa atu zakat, dhjeni zakatin. Para mendo. Pas këtyre fjalëve, çfarë thot fjala e parë, çfarë thot Allahu Gjellëshanu? Wa aqimus salah wa atu zakat. Pra pse Allahu Gjellëshanu përmend namazin? Pra në qoftë se ju dëshironi që të jeni të pamposhtur, atëherë ju patjetër se duhet të adhuroni Allahun Gjellëshanu. Duhet që të jeni të kujdesshëm ndaj urdhave të Allahut Gjellëshanu, ndaj ibadeteve të Allahut Gjellëshanu. Për këtë arsye Allahu Gjellëshanu e përmend namazin, nga se namazi është nëna e gjithë ibadetit. Pra pikë së pari e përmend namazin. Ky nuk është qëllimi vetëm të falni namaz, por ju në qoftë se dëshironi, pra komentimi i ajetit vëgranore, në qoftë se dëshironi që të jeni të pamposhtur, atëherë ju adhuroni Allahun Gjellëshanu, falni namazin, jepni zakatin e kështu me radhë. Pse Allahu Gjellëshanu e përmend vetëm namazin dhe zakatin? Nga se në namaz njeriu apo me namaz njeriu arrin që ta përmirësoj veten e tij. Ndërsa me zakat realizohet përmirësimi i gjendjes së besimtarëve, pra nuk ka krizë tek besimtarët. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah. Dhe çfarë do të mirë që ju të bani përgatitni në dynja, do ta gjeni tek Allahu Gjellëshanu. Pra çdo vepër sado qoftë e vogël,
shkon tek Allahu xhaleshanuhu. Çdo vepër sado që t'jetë e vogël. Pra një person porositi diçka dhe ajo tash për shembull gjendet në vendin tonë dhe prej asaj ne përfitojmë. Mos e përmend konkretisht. Pra përfitojmë në këtë moment. Ne të cilët jemi këtu dhe dikush tjetër që na ndjek neve. Pra kjo vepër e mirë ka shkuar te Allahu xhaleshanuhu. Ka shkuar te Allahu xhaleshanuhu, shpërndet Allahu xhaleshanuhu, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khair. Dhe çfarë do gjëre që të bëni ju, që të përgatitni për gjërave të mira, sado që të jetë e vogël, thot shkon tek Allahu xhaleshanuhu. Tajiduhu inda Allah, do ta gjeni tek Allahu xhaleshanuhu. Pra ka shkuar vetëm atje. E ardhmja këtu ka shkuar tek Allahu xhaleshanuhu. Lëmosha që e bëre në rrugë ka shkuar tek Allahu xhaleshanuhu. Veprat e mira që i bën për çdo ditë, mirësjellja me prindërit ka shkuar te Allahu xhaleshanuhu. Mëshira me gruan tënde ka shkuar te Allahu xhaleshanuhu. Dashuria ndaj fëmijëve tu ka shkuar tek Allahu xhaleshanuhu. Është dërguar më njëherë. E ka dërguar me laqet e ka dërguar tek Allahu xhaleshanuhu dhe ruhet tek Allahu xhaleshanuhu. Dhe gjitha vepra tjera, pra afërsia me familjarët, pak më të largët me shokët e kështu me radhë, qarasja nga njëherë, dhurata, çfarë do koft, sa do koft vepër e vogël. Ka raste ku ndonjëherë njerëzit nuk mund, aq vepër e vogël se që nuk mund të llogaritet si vepër të mirë. Pra duhet kaluar rrugës, vetëm ka larguar diçka prej rrugës. Apo duke ecur, ka bërë ndonjë gjë që ka menjanuar ndonjë pengesë që u pengon njerëzve. Pra e ka haruar vepër të mirë. Ka haruar se ndonjëherë ka vepruar. Se Allahu xhaleshanuhu nuk e haron. Wa ma tuqaddimu shfarda vepër të mirë që keni bërë të ta gjeni tek Allahu fuqiplot. Transmetohet një hadith, nuk e për librin që e lexova, unë këtë hadith nuk e përmend të saktësinë, mirë po kuptimi i hadithit është patjetër se i sakt, duke u bazuar në fjalët e Allahu xhaleshanuhu, thotë kur njeriu ndron jetë, njerëzit thonë çfarë la pas, ndërsa me laqet thonë çka ka përgatit. A është përgatitur për ta për këtu ajo? Pra pasurinë, çka e ka përgatitur në dunja dhe çka e kalon, njerëzit thonë çka kalon pas. Ndërsa me laqet, kur e pranë thotë ku është bagazhi i këtij? Pra ku janë ato veprat që ki ka dërguar tek Allahu xhaleshanuhu, apo sa vepra ka dërguar tek Allahu fuqiplot. Allahu xhaleshanuhu çfarë thotë? Inna Allaha bima ta'maluna basir. Me të vërtetë Allahu xhaleshanuhu është i njohur apo shikon ato veprat e cilat ju i bëni. Pra edhe këtë ndej çka e bën për hir të Allahu xhaleshanuhu, dijeni se Allahu xhaleshanuhu e shikon. Dhe kjo është dërguar tek Allahu xhaleshanuhu. Ky durim çka bëhet gjatë ligjerimit është dërguar tek Allahu xhaleshanuhu. Pra për këtë gjë të jeni të sigurt. Nuk ka as pak më dyshje. Allahu xhaleshanuhu çfarë thotë? Inna Allaha bima ta'maluna basir. Me të vërtetë Allahu xhaleshanuhu për veprat që punoni është i njohur dhe i shikon ato. A çka shikon Allahu xhaleshanuhu e ruan. Pra ka mundësi që mos shikoj ndonjëherë sa do të jetë punë e vogël, mos jetë larg shikimit të Allahu xhaleshanuhu, nuk mund të ndodhë gjë e tillë. Pra çfarë do vepre që ke bë, ka shkuar tek Allahu fuqiplot. Çfarë thotë Allahu xhaleshanuhu? Wa'lamu annakum mulaquh. Dhe dijeni se ju do të takoni Allahun xhaleshanuhu. Pra kur do të takoni Allahun xhaleshanuhu, me çfarë do të takoni? Pra do të takoni Allahun dhe do të takoni kënd veprat tuaja që keni përgatitur në dunja. E prej këtyre veprave është edhe ndeja në të cilën ne jemi duke ndëjtur këtu. Vazhdon Allahu xhaleshanuhu sërish na tregon për një gjë, për një realitet tjetër të jehudive, për një bindje që kanë ato. Çfarë thotë Allahu xhaleshanuhu? Wa qalu lan yadkhula al-janna illa man kana hudan aw nasara. Dhe kanë thënë ato se nuk mund të hyjnë në xhennet përpos se ai i cili është jehudi dhe ai i cili është i krishter. Pra edhe jehudit kanë thonë do të hyjnë në xhennet vetëm jehudit, edhe krishterët kanë thonë në xhennet do të hyjnë vetëm të krishterët. Pra Allahu xhaleshanuhu neve me këtë sikur dëshiron të bëjmë me dije që ne mos i themi këto edhe ne si musliman nuk bën
që t'i themi këto fjalë duke u bazuar në fanatizëm. Duke u bazuar në fanatizëm nuk bën që t'i themi këto fjalë, nga se u përngjajmë jahudive dhe të krishterëve. Jahudit dhe të krishterët kanë folur fjalë edhe si bazë kanë pas fanatizmin, ndërsa muslimanët asesi nuk është lejuar që të përngjajnë atyre. Thot Allahu xhaleshanu tilka amaniyuhum, ato janë ëndrat e tyre. Ëndrat e tyre janë. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Thuaj, më jepni argumentet për një gjë të tillë, pra më jepni argumentin ku shkruan, ku është e shënuar, cili është argumenti juaj, cila gjë e vërteton fjalën tuaj se vetëm ju do të hini në xhenet. In kuntum sadiqin. Pra çështja nuk është vetëm me pretendime, pretendoj dhe është realizuar. Çështja nuk është vetëm me ëndra, nëse ëndroj unë dhe është bërë realitet. Jo, Allahu subhanahu thotë kul hatu burhanakum, më jepni argumentin. Pra argument nuk ka in kuntum sadiqin. Pra ju që jeni të sinqert, por ju jeni kënjështar në atë çka e thoni. Pra Allahu xhaleshanu edhe sikur që don të thotë në këtë ajet kuranor, unë si krijues nuk i çoj njerëzit të besojnë përposa në gjërat në të cilat ka mbështetje logjike dhe është e mbështetur, pra ka ndonjë argument për atë bindje që e ka njeriu si njeri. Pra është e logjikshme që njeriu të beson Allahun të dërguarin e Allahut të kështu me radhë. As pak nuk është e logjikshme ku njeriu i beson ëndrat e tij. Pra edhe një herë mund të themi besimtarët nëse me të vërtet dëshirojnë që të tregohen muslimanës së musliman, kanë në sot se më parë janë treguar si njerëz janë si shoqëri që të ndjekin shkencën duke praktikuar urdhrat e Allahu xhaleshanu. Të perëndimorët për kësaj gjëje janë të arsjetuar, si me thonë. Nga se ato e dinë se mësimet që ju jep kisha nuk janë të vërteta. Nuk janë të vërteta dhe nuk mund që ta bëjnë ligj mësimet e kishës. Ndërsa besimtarët, a ka një argument të tillë? Nuk ka. Pra, me dojnë mos ato, nëse dëshirojnë që të bëhen popull shkencor, që ligjin e Allahu xhaleshanu, pra të bëjnë ligj me të cilën do të udhëhiqet shoqëria. Bela men aslama wajhahu lillah. Pra Allahu xhaleshanu këtu e vërteton mohimin e pretendimeve të tjera, pra e mohon atë pretendimin e tjetër. Bela men aslama wajhahu lillah. Thot asesi nuk është e vërtetë çka thonë ato, por men aslama wajhahu lillah. Kush janë nështruar Allahu xhaleshanu, kush janë nështruar Allahu xhaleshanu duke filluar me mendje dhe duke përfunduar me ibadete të sinqerta, jo vetëm me ibadete të cilat bëhen shkeleshko, po me ibadet duke qenë të bindur dhe të ditur për atë gjë që e bën. Wa huwa muhsinun, dhe është bamirës. Pra e ka shfaqur islamin e tij dhe mirësinë e tij në sjelljet e tij. Pra kjo gjë kërkohet për besimtar, nuk kërkohet vetëm që thotë se unë jam besimtar, por këtë besim që e ka ta shfaqe me veprat e tij. Falahu ajruhu 'inda rabbih, thot shpërblimi për të është tek Zoti i tij. Wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun, dhe nuk ka për to as frikë e as dëshpërim. Pra kjo kur ndodhen? Mos frika dhe mos dëshpërimi për personat të cilët janë të bamirës dhe të cilët janë nështruar urdhrin të Allahu xhaleshanu, ndodhen në këtë botë dhe ndodhen në botën tjetër. Pra si ndodh një gjë e tillë? Kush e dëshiron, pra siç është hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kush dëshiron takim me Allahun xhaleshanu, edhe Allahu xhaleshanu e dëshiron takimin e tij. Pra cili person dëshiron që të takohet me Allahun xhaleshanu, edhe Allahu dëshiron që të takohet me atë person. Kur ka ardhur momenti i vdekjes, vinë me laqet tek ti dhe të thonë, Allahu xhaleshanu dëshiron që të takohet me ti. Ti a dëshiron që të takohesh me Allahun xhaleshanu. Pra prej para vdekjes së besimtarit, pra hadithet dhe mësimet kuranore, nëse i marrim
E vërtetojmë se përpara vdekjes besimtari pra në çastet e fundit njoftohet për vendin e tij që do ta ketë dunjan tjetër. Dhe isharetet e xhenetliut janë prej dunjan. Dhe xhenemliut janë prej dunjan. Pra nuk ka frikë as në përfundimin e kësaj botës, por as në fillimin e botës tjetër. Për atë më fundi i kësaj dunjas do të jetë fillim i qetësimit të tij. Pra gjatë vdekjes së tij muslimani qetësohet. Besimtari kur qetësohet, në momentet, në çastet kur ai ndron jetë. Atëherë qetësohet. Atëherë i vjen lajmi prej Allahu xhaleshanuhu se ai ka shpëtuar. Në këtë moment ai është qetësuar. Në këtë moment ai është rehatuar. Në këtë moment prej atij largohet frika, ai më nuk ka frikë. Si ka thënë edhe Bilali radiallahu anhu kur është afruar vdekja, ka thënë nesër do të takojmë të dashurit Muhammedin dhe shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Pra kjo është thënia e Bilalit. Ka thënë nesër ai ka vërejtë se është afruar vdekja. Ka thënë nesër do të takojmë të dashurit Muhammedin dhe shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Vazhdon Allahu xhaleshanuhu na tregon edhe një realitet tjetër, të cilën ne ndoshta edhe nuk e dim, apo një pjesë prej nesh nuk e dim, dhe qalet al-yahud leysat an-nasara ala shay, wa qalet an-nasara leysat al-yahud ala shay. Jehudit thanë se të krishterët nuk janë të mbështetur në asgjë. Të njëjtën gjë e thanë edhe të krishterët për jehudit. Pra asgjë nuk janë të krishterët, kanë thënë jehudit. Edhe jehudit i thonë njëjtën fjalë për të krishterët. Pra të dy palët janë të bindur se jehudit, pra jehudit janë të bindur se krishterët nuk janë në të drejtë. Edhe të krishterët janë të bindur se jehudit nuk janë në të drejtë. A në të njëjtën kohë të dy palët e kanë lexuar fjalën e Allahu xhaleshanuhu. Pra u ka ardhur shpallja në një kohë prej anës së Allahu xhaleshanuhu. Pra pse nuk e vërejmë armiqsinë e tyre në kohën e sotit? Armiqsinë e tyre në kohën e sotit nuk e vërejmë shkaku i një armiku të përbashkët të tyre. Ai është muslimani dhe islami. Pra islami i ka bërë ato që ato të jenë bashkë. Edhe ne mos e vërejmë armiqsinë e tyre. Gjatë historisë është dukur armiqësia që kanë pasur ato njëri me tjetrin. Para mendoni, aq armiq të madh e llogarisin ato njëri tjetrin sa që të krishterët kanë bindje se Zotin e tyre ka vrarë kush? Jehudit. Pra në qoftë se ke bindje se Zotin ka vrarë dikush, mund ta kesh shok. Pa dishim se dushmani e atë. Pra këtë bindje e kanë të krishterët. Për jehudit, ato thonë se Isa apo ato si quajnë Zot e ka vrarë, e kanë vrarë jehudit. Pra ta besosh një gjë të tillë dhe mos e kesh dushman personin që e ka bërë është e pamundur. Pra me këtë gjë tregohet dushmanllëki që kanë ato. Mirë po, edhe pse ka një dushmanllëk kaq të madh, prap ato i ka bashkuar një armik, ai është Islami. Pra me çdo kusht ato sakrifikojnë çdo gjë, dushmanllëkin, urrëtitjen që kanë mes vetëm që të arrijnë një qëllim, të zhdukin Islamin dhe muslimanët. Siç thoshte edhe një dietar, se ne shpeshherë mendojmë se ato në vendet arabe vrapojnë pas naftës apo pas pasurive natyrore që ka. Jo, nuk është vërtet gjë. Ajo është ditësore. Të gjëja kryesore është ato të vrapojnë që të shkatrojnë Islamin dhe muslimanët. Kjo është e para. Mandej vijnë gjëja të tjera. Nuk vrapojnë, nuk është qëllimi i tyre kryesor që vrapojnë pas naftës apo pas gjërave tjera. Qëllimi i atyre është që të shkatrojnë Islamin dhe muslimanët. Edhe e futën kancerin mes të arabëve apo mes të muslimanëve, pra e futën jehudin, pra këtë gjë, këtë të mirë prendimore t'ja bën jehudis vetëm që të shkatrojnë Islamin dhe muslimanët. Kedhalike qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Pra këto fjalë i kanë thonë mushrikët. Pra fjalët e ngjashme që i kanë thënë jehudit i kanë thënë edhe mushrikët. Mirë po ato nuk kanë lexuar libër të shpallur për anës Allahu xhaleshanuhu. Pra jehudit dhe krishterët kanë rënë në një pozitë me mushrikët të cilët nuk kanë qenë të informuar për asgjë. Fallahu yahkumu bainahum yawm al-qiyamah. Allahu xhaleshanuhu do të gjykon mes tyre ditën e Kiametit. Pra do të përgënjeshtron pretendimet e tyre
të cilët i kanë bërë në dynja. Njashtu Allahu xhaleshanu do të tregon atyre se kush do hi në xhennet dhe kush do futet në xhehenem. Njashtu Allahu xhaleshanu do gjykon mesire për gjërat në të cilat ato kanë pasur mos marrëveshje. Fallahu yahkumu bainahum yawm al-qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Pra e jona është edhe një herë themi, ne këto nuk i tregojmë, Allahu xhaleshanu nuk na tregon ne këto për ti urrejtur, për të nxit urrejtje mes nesh dhe jo besimtarëve. Por këto gjëra na tregon neve që ne të jemi si qenë. Çfarë thoshte Allahu xhaleshanu, fa'fu, falni ato. Nuk thoshte luftoni kur të vëreni se dikush u ka sharë, por falni ato. Qëllimi juaj nuk duhet të jetë që të vritën ato, por qëllimi juaj duhet të jetë që atyre t'u arrijë fjala Allahu xhaleshanu dhe ta kuptojnë fjalën e Allahut fuqiplot. Pra me kaq përfundohena, vetëm para përfundimit të them se para Ramazanit derset e tefsirit kanë mbaruar. Inshallah me derset e tefsirit do të vazhdojmë pas Ramazanit. Alhamdulillahi rabbil alamin.